Sa orë po rri live ditë për ditë, Olsi? Tani më ndarë, hyna i herë në drek, kur ja s'kam qa bëj për shumë, hyna i orë, e tani në darkë më rri me çunat, shpërndane me babale me çunat. 10.000 euro në muaj? Ja, më shumë ta që kam fitu në këtu, kur më ka gjujtë Sami, kam fitu 7-8 muaj. Për sa kohë? Për i muaj. Unë vetëm me Fiberin po vetet e 10 në muaj. Pa, unë milion vëlla, se ti ke audiencë shumë. Na, jo, për nejse, po kam bërë një update të ri në Fiber, 24 orë, bro. Unë s'kam audiencë madhe, bro. Edhe unë s'përzihem shumë me njerëz. Unë rri me babale, me çunat, pak. Një e di, vlla, po unë sa qasem aty te babalja, bam. Nxjerrin aty në lajme, vlla. 72 për 4 muaj, unë. Keni gjyqësat fort, ju, my back, unë s'kam gjyqësat fort. Yeah, man, thanks so much, MVP. God bless you, M. Let's go, guys. Po mirë më kështu e ka kjo, kur i herë çohet, i herë ulët. E kanë arrestuar Aronin, thonë, po çfarë e kanë arrestuar, vlla, Aroni është në arrest shtëpie, çfarë ta arrestoj? Na, bro. E rim. Me vërte e kanë arrestuar Aronin. Po jo, ai është arrest shtëpie, po këta duan muhabet. Gat smajt. Petën e. Ku të të çojnë më shumë se arrest shtëpie? Bro, MVP Emma, guys, thank you so much. Ku pra, të rujtë Zoti. Bro, Gëzohem që je mirë, të uroj më të mirë, vllai. Ciao, shtu, bro, nata. ciao, Bye. Guys, thank you. Ciao, respekt.